Të dashur miq, jemi kthyer përsëri së bashku për të qëndruar, ç'është e vërteta gjatë, do të qëndrojmë në shoqërinë e miqve të radio-televizionit Ora, të profesionistëve që punojnë pikërisht në këtë televizion. 15 vjet radio-televizioni Ora, në atë kohë u hap si Ora News, më pas 3 vjet më parë teksa unë bëhesha pjesë e këtij televizioni dhe më pas edhe Arioni, televizioni Ora News u kthye në RTV Ora dhe u kthye në fakt në një televizion gjeneralist, teksa ndryshoi edhe tërësisht strukturën apo konceptin në cilin ishte ndërtuar, duke u kthyer nga një kanal i dedikuar tërësisht lajmeve, kësaj herë në një kanal generalist ku mund të gjeje gjithfarë lloj produksionesh, të cilat fusin brenda edhe entertainmentin. Edhe lajmet ama janë prezente, edhe lajmet. Dhe ne në fakt kemi të ftuar tre protagonistë të këtij televizioni, duke qenë se janë të vjetër dhe të rinj, jo në moshë, po flasim ne si në eksperiencë dhe pikërisht për të diskutuar me ta në lidhje me Radio Televizionin Ora dhe këtë eksperiencë ata kanë ndarë së bashku me ju të dashur miq, sepse produksioni në fund e shihni ju që shihni pikërisht Radio Televizionin Ora dhe Ora News. Ne që po e mendoj Arion është paneli i parë që po ndajmë të dy bashkë këtu në 15 vjet festën tonë. Unë e prezantoj me një herë redaktorin Herion Mesi. Mirëmëngjes Herion. Mirëmëngjes. Sa vite bën në këtë televizion? Në këtë televizion nuk kam asë i vit. Një vit. Kam njësër punën që në korrik, jam me i vogli besoj Ora News. Po, shumë e bukur si gjekë. Me i vogli Ora News, kemi dhe Ardit Halili, po ashtu redaktor, mirëmëngjes Ardit, kënaqësi të jemi bashku. Unë jam pak më i ri në moshë, me mesin pak më i vjetër te Ora News-i, në eksperiencë punë. Tentacja rëm tjetë Ora News apo të RTV Ora? Ndaj me short, si sa vite? Sa vite? Unë kam filluar në nëntor të 2020-s, një vit e pak muaj kam bërë. Le të themi që jeni talente të reja ju. Po, jemi të... Jo në profesor. Jo në profesor. Talenti ri është vajza që do të prezentoj tani, ajo është speaker, është Anila Zybera. Mirëmëngjes, Anil. Mirëmëngjes, Anila. E them talenti ri, Arion, sepse një vit për para, Anila ishte pjesë... Kidi flokët, kështu. Po, si ti hëtë. Bravo, ashtu. Pra, Anilën, pra që e ke prezentuar. Pra, Anilën. Jo, po, në fakt, ishte pjesë disa të rinjve të cilët erdhën për të bërë praktikën e temi në këtë televizion. Anila është ndër të paktat për të mos thënë e vetmja që ka mbijetuar le temi të kësa del në ekran, bashkë edhe me Marçën, tonë gazetarën të cilën e ndërtua vetë le temi. Po, tani, na e kanë marë sa të tjerë. Na e kanë marë, por jo, Anilën. Anila, mirë më njësë, shumë faleminderit. Sa ko quhesh zyrtarisht të kredit televizion një ora? Zyrtarisht, unë në korrik, kam njësur zyrtarisht me datë 5 punën si speaker, ndërsa po thuaj se është një vit që gjendem pran ambienteve të Orës. Në fakt që ditën e parë unë e kam dirë që do isha pjesë, ndonë se nuk më jepte konfirmimi, derisa ti t'jesh gati, nëse ti do e bësh punën, ti do jesh. Tani fjallën ndonë se e përdori edhe para se t'punoj e në televizion? Barët, se se t'imposton pak televizion. Ka kultivuar shumë të kunë si person, në kaq pak kohë, sepse nuk është që mund flasim për periuda shumë gjata, por mendoj që edhe këtë ndonë se në base është ndikuar. Ne shvishemi nga këto profesionalizmat, ose le të themi petkat e profesionit në këtë panel, për shkak se jemi miq, jemi duke diskutuar për gjëra të bukura, dhe duam që ju me ne të ndani eksperiencat dhe se si jeni atashuar, se si jeni lidhur me Radio Televizionin Ora. Herion, ke vite që merresh me gazetarin, apo jo? Po. Po. Sa vite? Diku 15 vite që merrem me gazetari, po kryesisht media e shkruar, nuk kjo është përvoja parë televizive, nuk është se kisha bërë një program në agjenda, ashtu ndodhi erë në rrodhi kalimi nga gazeta në televizion erdhi natyrshëm. Do të thotë Ora është televizioni parë në cilin ti ke qenë pjesë? Po, po. A, bukur. Si ishte atmosfera që gjete, çfarë të bëri përshtypje që ndoshta e shihje ndryshe nga puna jote 14 vjeçare më përpara në gazetë? Në fakt media e shkruar po kalon ndoshta një periudhë krize dhe nga vitin vit stafet reduktohen, redaksitë bëhen vogla, kurse kur erdhat e Ora më ngjalli ato emocionet e redaksive të mëdha, ku dikush urdhëron dikë, dikush... Pra, role të ndara. Ndahen detyra. Me gjitha të duket Ardi si kur është dhe në qikë triki kjo pjesa, pra edhe me në thoi Zahile, se kur jenë në një staf të madhë, hajde të meret vesh i pari me të fundit. Ja, unë në faktë kam ndruar disa vënde punë në televizion dhe më shumë se Mesi, dhe... Po Mesi vetëm e Barçën ka luajtur, tani një ka të bërë skuadrë, edhe Mesi jonë. Por, do të them që të RTV Ora dhe Ora News është një staf
i gjendur për çdo gjë, nuk has në vështirësi në komunikim me kolegët, në kërkimin e detyrave, sepse pozicioni im i punës bashkë me mesin kërkon pak më shumë përgjegjësi dhe çështëndarjen e detyrave, por edhe zbatimin e tyre. Dhe kemi gjetur te kolegët tan profesionalizmin e duhur për të përgjigjur atyre kërkesave. Po mbështetje. Mbështetja është padyshim e madhe, sepse pa mbështetje nuk arrihet gjikundi. Fryma e grupit është shumë e rëndësishme. Domethënë, gjithçka e kam gjetur është një... Unë jam përshtatur shumë shpet, krahasuar edhe me disa media të tjerë ku kam punuar përpara. Ardha në RTV Ora dhe Ora News, sepse janë një... Mua mesin shpesh në një kompjuter në andanë, ku ndajmë detyrat mes Newsit dhe RTV Orës. Çiko, po the Ora i ke thënë të dyja. Ke thënë të dyja, pikërisht pas sepse ne... Kreu konfuzion, po. Normalisht, njëri është i dedikuar tërësisht lajmeve, tjetëri i përgjithë. Po, pikërisht, më shumë rikë këte nga Ora Newsi. Nga dinamika e madhe. Dinamika, këte kërë është të shklupsi. Të pëlqenë më shumë lajmet, apo? Më përqenë më shumë emocioni i lëvizis e shpejt, gjdo gjë është ka një ritëm shumë të shpejt, Ora News e sa RTV Ora, plasë në pjesën e lajmeve, sepse RTV Ora nuk dalet thjesht të kë lajme. Po, është edhe qështje tradite, duke qënë se Radio Televizioni Ora është marrë me lajmi në kone dur, në kore ale, automatikisht kë vrull që ti thua është gjatë gjithë kohës prezent, nërkoj që një televizion generalist që ka kodhe të gjiroj, prej të sa të betë gati me grim moderatoria, dhe me të në karit me të tjera dhe me të drejtë është kështu. Po për ty, Anila, duke qënë se i atë shuar së fundi, e lidur së fundi me televizionin, si e pak më të them që ishte shumë surpriz të prekurit nga brëndet të televizionit. Arsyeja që unë erdha të këtë trajnimi, do më thënë që ishim bashkë me një periudhë që bëmë edhe Mariolën ditën e dytë të trajnimit, ishte thjesht që unë ta shikoja nga brenda si është një televizion, qoftë se si pritet një person, okej, duket një botë shumë e egërt, nuk është e letë futesh dhe t'jesh pjesë e televizionit. Por, për mua, Radio Televizioni Ora më dha një mësim shumë të bukur, realisht që unë do t'a mbaj ndoshta më gjithë jetën. Që gjithmonë nëse ti ke sa do pak talent dhe shumë punë dhe shumë vullnet për të arritur gjithçka, arrihet, nuk është e pamundur. Edhe në aspektin e televizionit, mua personalisht kjo gjë më është servuar dhe tashmë jam kundër asaj që në televizion do të kesh patjetër miq ose është e vështirë t'ia dalësh vetë ose të çash vetë. Jo, nuk është edhe aq e vështirë. Është thjesht talent, besoj pak edhe shumë punë dhe besim, por mbi gjitha patjetër edhe mbështetje. U mund të them që okay, krahas familjes që më kanë mbështetur, dakord, por këtu kam gjetur një staf që më kanë mbështetur totalisht shumë. Më ka parë që unë kam atë dëshirën për t'ja arritur diçka ose për të dhënë kontributin tim në këtë vend ose unë për të bërë ajo që ndoshta edhe nuk e dija që do isha. Se në fakt kur erdha në fillim dëshira ime ishte më shumë spektakli dhe jo lajmet, sepse nuk e mendoja dot, ishte një gjë që kërkon shumë përgjegjësi. Duke pas parasysh dhe moshën time, nuk është që e mendoja dot. Por jo, në fakt ka qenë drejtori informacionit, Brahim Shima, i cili thjesht më ka thënë që nesër do vish në studion e lajmeve dhe bëjmë regjistrimin e parë. Unë i kisha duart akull tota, shumë emocione dhe realisht kanë qenë 4 muaj që unë jam trajnuar për të dalë ose kanë qenë dorë të gjata në fakt. Por që nuk kam marrë atë përgjigjen, jo, ti nuk e bën dot, jo, ti nëse ke dëshirë dhe mendon që e bën, do t'japi mundësinë ta provosh. Kështu që televizioni për mua këtu ka qenë një surprizë ose më saktë një pritje e ëmbël. Është thënë shpesh, ëh? Ne do të rriqë atë emisioni jon në Arion, po na e mori braçja. Po synon te televizioni, synon te vendin tënd apo pastaj? Po le ta merr mundësinë. Sa bëjmë shaka. Është thënë disa herë në fakt, dhe në panele të tjera, dhe në panele që kam ndjekur që ke qenë ti prezant, në panele që kam qenë unë, televizioni Ora është cilësuar si televizioni mundësive. Është ky realiteti që gëzon vetëm ky televizion dhe si ka mundësi që televizionet e tjera nuk i japin të rinjve këtë mundësi? Nisë nga kjo, si që thash, edhe nga eksperiencët e tjera... Tani, jo për të kreur flokut ta, po është në shpesh herë do të thotë që është një realitet në televizionin Ora. Gjithmonë në prokuratorët e Orës, shikojmë fytyra të reja, të rinjë që angazhohen, kërkojnë punë, vinë dhe gjithmonë në dyert të hapura. Çdo kush që kërkon një mundësi e gjen atë, çdo kush që ngul me punën e tij, arrin të përshtatet, e fiton dhe vendin e punës. Por në televizionet e tjera kjo është shumë më herë më e vështirë për të bërë, për një arsye, sepse atin, besoj unë, ndoshta besohet që duhet të jesh profesionist për të punuar. Ndërkohë që RTV Ora le mundësinë të rinjve që të bëhen profesionist, sepse nga diku duhet të fituar eksperiencë e punës. Askush nuk lind me speaker, apo gazetar, apo redaktor.
është diçka që arrihet me punë, nuk zgjohesh mëngjes dhe sot un jam redaktor dhe e bëj këtë punë. Meqense Rafaela tek redaktimi, si është puna juaj e përditshme në zyrë Herion? Si nis dita, si përfundon, me kë ke më shumë debate, me kë ke më shumë kafe që me mua po Danila? Debati më i madh është me veten, besoj, sepse do jesh ti që do vendosësh paktën për atë sa ke në dorë dhe për aq kohë sa ke ti në dispozicion, do vendosesh. Dhe në këtë aspekt, do më thënë, edhe këshillat me kolegët duhet bëhen në kohën e durë, momentin e durë dhe shumë shpejt. Nuk kemi, do më thënë, kjo është ndryshimi i madh, ritmi që ka televizionit. Me çfarë intensiteti nis dita jote? Intensitet lajmësh. Intensitet lajmësh. Dhe më tha, hapet kompjuteri, ndizën gjitha ekranet, hapet interneti dhe fillon e shikon qa mungon si lajmë. Qfar mungon dhe qfar ka ndodhur. Qa problematike. Dita jo në lajmët njëse, jo kur vim në redaksi, për sa papim sytë më gjesë, gjaj pa që shojmë WhatsAppin, nëse ka ardhën dhe në lajmë i fundit dhe që ka në një gjarje që është bëzim gjatë natës, që do të ndërprit edhe programatësori normal i televizionit, sepse ka protesta, ka zhvillime, shpesherë në është dashu që në minut të fundit të vendosim edhe për lajmet apo edhe për ndarën të tyreve të gazetarve. Në është dashu dhe të zhjojmë gazetarët nga gjumi që me gjithë se bledhe e mëgjezi, fillon në orë 9, kemi marrë që në orë 7 dhe kemi thënë, shiko, nisu, se po nisë dhe operatorin, kameraman, Anil, të ka ndodhur në një herë që në moment të fundi ti po hynë drejt lajmeve dhe të japin fletën me një lajmë të sapo arë. Ok, kjo është jamë normale që ndodhë po të hajë se gjithë do ditë, po që realisht që se janë të dy këtu, se për mua të flasë, unë jam më reja këtu dhe jam speaker dhe këto të dy janë redaktorët e mikro redaktorët dhe janë ata që duhet më urdhërojnë mua. Dhe ta them sincerisht, Ariola dhe Arion është një gjë që mua realisht më pëlqen. Unë kur largohem në mëngjes nga shtëpia, largohem nga familja, shkoj në shkollë dhe pastaj vi këtu dhe gjej po një familje njësoj, me të njëjtat këshilla, me të njëjtat mendime, ne e vërtetë punës, patjetër kritika, madje domethënë kjo është gjë që mua më pëlqen sepse këto janë të dy, edhe Trashëgimi edhe Xhulit, që i përshëndesim shumë, janë ato që bëjmë punën e vërtet, sepse na e udhëzojnë gjithë shka që farë ndodhë, redaksia, pra merë që në mëgjes, merë ato rrugën dhe drejtimin e vetë. Dhe duhet kënë shumë durim, na durojnë të gjithëve në, sepse të gjithë ne kemi pyetje, kemi, jo po kjo të shkojnë mirë, jo po kjo si do bëhet, dhe këto përveç punës që kanë, sepse lajmet ndryshojnë nga sekundi në sekundë, duhet merën dhe me pyetje tona. Të kapë të paniku në fillim kur ti sillni këto fletët, kështu dhe ti duhet i lexoje? Në fillimi do më thënë gjdo gjë ka qenë pothuaj se gjdo gjë që e provoja për herë par, një fletë për herë par, një intervjis për herë të par, ose gjdo gjë një eksperiencë të re për herë par, një lidi me Skype, ose kur ndoti një shkuputje për herë të par, ishte të për e vështirë, sepse nuk e dje si do e menagjosh, pas taj gjdo gjë ka filluar bëtë më thjesht. Pjesë e punës. Po, po që kam pasur shumë bështetje realisht. Vazhdon të kesh synim moderimin e spektaklit, apo tani më e ke fokusuar veten tek gazetaria? Unë është shumë shpejt ta mendoj për shumë për të ndruar këtë profilin. Jo për të ndruar, por nëse vazhdon të kesh në objektivat e tua. Mendoj që kam investuar goxha, jo dhe shumë kohë, por goxha mjaftu e shumë, kështu që për momentin jam shumë e fokusuar të klimat. Realisht, unë i shioj shumë, pëlqen shumë, është diçka që e bëjmë shumë të shirë, edhe ndihem shumë mirë, për vetëm fakt se nuk është diçka monotone. Je gjatë gjithë kohës je në dinamik dhe realisht kështu personi jam pëlqen të kem diçka të ndryshme, jo të humb atë monotoninë, bëj një punë, okay, monotone. Lajmet janë shumë interesante dhe mbi gjitha mëson diçka që është reale në realitetin, qoftë politik, gjë që të rrezikon. Je gjatë gjithë kohës shumë e informuar, domethënë. Përpiqem që sa më shumë po, është ajo që do të bëj. Edhe mos ta duash ti këtë gjë praktikisht do informohesh se ti jep lajmet. Patjetër, patjetër që po, dhe këtë them që të rrin son ndoshta shkuden shumë nga informacioni. Ju pëlqen më shumë ajo pjesa e gjërave të dukshme, por jo të informohen shumë për realitetin, qoftë edhe politika, sepse në fundit edhe ne të rinë duhet të ndryshojmë një sistem që nuk na pëlqen. Kam përshtypjen Ardit që duhet jetë më lehtë të punosh me vajza si Anila, të cilat janë në fillimet e karrierës së tyre dhe i marrin të gjitha këshillat që ti mund t'i thuash, sesa me ato personazhe të cilët e kanë ndërtuar tani figurën e vet, ndoshta kanë të vështirë ta pranojnë një këshill apo një fjalë më shumë nga ana jote. Si e shet ti këtë situatë? Jo, jo.
Anita po jo. Por vërtet jam e rep, un kam pafund pyetje dhe ndoshta shpesh i them pse kështu, domethënë jam shumë këmbgulse dhe ndonjëherë shkatroj nervin fare çoftë mesin çoftë arditit. Kur vjen ndonjëherë me pyetjet i them shiko, ora është 12 pa incerek, hajde në 12:05 sepse do të mbyllë edicionin e 12-s. Nuk kam kohë për gjigje. Por jo, për isë vërtetës edhe të rinjtë e bëjmë më të lehtë punën për kur kërkon për të kërkuar llogari dhe për të përgjigjur atyre që u thua. Sepse po them spikrat më të vjetër, nuk jo për spikrat, por përgjithsisht edhe gazetarët të çdo lloj zhanri kanë mendimin e tyre, çdo kush mendon ndryshe qoftë edicionin, qoftë lajmin, se si e zhvillon, se si e thot dhe secili ka metodën e tij të punës. Dhe mundohemi, besoj dhe kemi arritur që të bëjmë ndërthurje të saktë midis të rinjve dhe të vjetërve, sepse shpeshherë, tha dhe Mesi, ne këshillohemi, nuk është se këshillohemi thjesht me Mesin, duke qenë se jemi në një zyrë, por këshillohemi me spikerat, me gazetarët, si do të bërë lajmi, si do të bërë hyrja, çfarë pyetjesh duhen bërë, dhe nuk është se thjesht e vendosim ne dhe aty mbaron gjithçka. Është një bashkëpunim i vazhdueshëm. Erion, ti si e sheh këtë situatë? Më mirë të punosh me të rinjtë apo të vjetrit? Unë jam me parimin që sado i ri ti jesh, kur e merri diçka për ta bërë, të paktën ta dish. Gjën. Është një ngjarje, do e bësh, okay, je i ri, nuk ke shumë informacion, është më mirë të vishë të pyesësh sesa të mos kesh informacion. Paktën, edhe nëse të mungojnë pyetjet, duke njoft i problematik, i ngjarje, i diçka. Pra rëndësia që gazetarit jetë kërkues. Ajo është. Ai është roli i gazetarit fundjavë. Ajo është, por nuk mund ta ndash i vjetër apo i ri, sepse edhe i vjetri në kuptim. Në eksperiencë. Në eksperiencë po flas. Po pra, eksperienca kjo është i punë që smaron asi emisioni e ka titullohet ditë e re. Çdo ditë është e re. Dhe çdo ditë mësohet dhe çdo ditë të përmirësohet. Çdo ditë je mësim. Atëherë ne po arritëm se kemi luksin të themi që për dhe ne në fakt duhet të shkëputemi pas një minuti. Po. Se vjen reklama. Nëse ne duhet të shkëputemi për kalova Covidin para pak kohësh dhe për dy javë pothuajse nuk pash asgjë në ekran dhe kur ktheva në punë isha ishte çdo gjë e re për mua. Domethënë është ndjesha në një farë sensi si Anila, që nuk e di se qa ka ndodhë, si është, dhe fillon pyës. Edhe unë fillon të pyës, qa ka ndodhë të dyja. Në 25? Si të përgjigjë Anila në ato moment, a? Ja, është. Si gjithmonë. Madje kur mungojnë në një moment që ishin të smurë dhe kështu, dhe vëndi jemë shumë ngesën. Por që tani jemi okej, jemi mirë, jemi gjithë grupi. Keni gjetur harmonin praktikisht në grupin tuaj. Anil, ti kur erdhe në fillim, the që të pritën mirë, po cili ka qenë momenti më i vështirë që ti ke kaluar deri më tani? Momenti më i vështirë, ndoshta ka qenë intervista e parë që kam zhvilluar. Me kë? Në të drejtën, ka qenë një zotëri, ka goxha kohë, nuk e mbaj mend, ka qenë diçka problemi afganëve që do vinin. Okej. Dhe aty ka qenë momenti im i parë dhe i vështirë, do të them një sekret që nuk e dini, a dini dhe jo të dy. Unë atë intervistë e kam zhvilluar duke qenë drejtori informacionit poshtë dhe unë i kisha pyetjet e shkruara, po nga emocionet që kisha, nuk mund t'i lexoja dot, kupton, dhe shikoja personin në sy dhe ai më thoshte Anila, thoshte, pyete tani këtë, çfarë pasojash do ketë ardhi aty, do thjesht i bëja mekanikisht dhe nuk kisha aty fare, sepse më kishte kapur. Nuk e ke dëgjuar, absolutisht fare, kur kam parë transmetimin, okay, thash po, kjo s'pas ka qenë dashë vështirë, po intervista e parë realisht ka qenë shumë e vështirë për mua në momentin e parë që u zhvillua. Pastaj ka vazhduar gradualisht dhe pothuajse nuk jam shkëputur nga kjo lloj gjëje që është okay. Ka moderatore në ekran, do të them unë një sekret tani. Ka moderatore shumë të mëdha në ekran, në ekranet të rëndësishme që vazhdojnë akoma kështu e bëjnë moderimin. Siç ja thon në vesh dhe mekanikisht. Kështu që personalisht nuk e preferoj fare. Kështu që jo, për të të dhënë kurajë, kështu nëse e ke bërë vetëm herën e parë, do të thotë që je përmirësuar jashtëzakonisht shumë. Atëherë është diçka që duhet shkputesh, duhet ta marrësh gjën në dorë vet. Ajo ka qenë dita ime e parë
për intervistën që në fakt kaluan disa muaj që unë po bëja edicione deri në momentin që do bëja dhe intervistë, po që kjo ka qenë një moment i vështirë. Themi me të ftuarin përballë, duhej që ti mbaje të gjitha minutazhin vetë ndërkohë që intervista. 20 janë ato të edicionit qendror, po që 20 minuta janë shumë për një moment të parë, sepse ai mund t'i përgjigjë gjitha pyetjeve tua me po, jo, 3 minuta dhe mbaroi. Po më se çunë, je fik në një kompjuter ndërkohë që po shkruaja një artikull dhe ishte pothuajse në fund. Jo, paf... nuk ndodhin këto. Pastaj në server ajo jeni OPS. Këto nuk na ndodhin, por besoj se momenti i vështirë. Le të themi i veçantë, i veçantë. I sikletshëm ka qenë diku tetori kur gjatë fundjavave ndodh që bëjmë pushimet e javës e jemi më pak redaktor në zyrë dhe duhet që ai që vjen mëngjes të bëj dy edicione lajmesh, që do të thotë edhe për orën, edhe për njëzit. Dhe besoj ajo ditë ka qenë një çike stresuar. Ngarkuar, se ishte diçka. Se nuk mund të vjen një lajm edhe te ora dhe tek, domethënë edhe te ora njëzë. Ka edicione ndryshme. Duhet një skaletë ndryshme. Nuk duhet përsëri të njëjta lajme, nuk duhet të njëjta hyrje. Duhet të ketë janë dy televizione ndryshme, është konceptohet sikur ne, megjithëse na ndajnë kompjuterat me mesin, konceptohet sikur ne punojmë komplet Sigur s'kemi të njëjtat të gjërat. Tani do t'i ngacmojnë çik. Ardit, kam parë që të gjithë gazetarët bëjnë mbledhje poshtë, takohen poshtë, rrinë në kafe së bashku. Po ju redaktorët që kam parë asnjëherë, bashkësi ta shpjegojmë këtë situatë. Se redaktorët punojnë. Po ne vemi çik më herët, edhe jemi në zyrë, pim kafe në zyrë. Ah, më vjen rastisë me mua me pak fjalë. Ne shikoj, ne nuk dalim sepse ngjitur është zyra braçës dhe kemi frikë. Gjon braçë. Çiko, mund t'ja them unë orën kur e gjeni braçën kafe të dilni dhe ju të lirshëm. Jo, është problem se po na patë kafe, është akoma më keq. Është i batut që kam dëgjuar për ju gazetarët. Vi redaktori dhe gjen gazetar, një nga gazetarët që duhet të shkruante, gjen që nuk po shkruan dhe i thot, pse s'po shkruani? I thot, pse s'po punon? Pse s'të pashi që po vije? Kisha parë të punoj. Do nisja dhe unë punoj. Në fakt, si është atmosfera midis redaktorëve? Ka një lloj lufte brenda këtij profesioni? Jo, ne këtu brenda, domethënë jemi Nemi Mesi, Trashgimi, Gjuli, gjendemi shumë i bashkë, komunikojmë, jemi marrë vesh për çdo lloj gjë me njëri tjetrin, nuk kemi pas asnjë konflikt. E thash, ne ndajmë detyrat me njëri tjetrin, aty ku përshtatet dikush më mirë dhe lajmin që e bëjmë, domethënë është kush ka më shumë eksperiencë në fush. Mesi ka eksperiencë më të mirë në politikë, Trashgimi në pjesën e lajmeve kronikës. Dhe fokusohemi, nuk është se ndërhyjmë tek punët e njëri tjetrit. Dhe vendimet që merr dikush, një secili për nesh, nuk i vën në pikpyetje redaktorit tjetër, thjesht vijon dhe kërkon që ai vendim të zbatohet sa më mirë. Pa diskutim, a fillojmë pasaj të diskutojmë me njëri tjetrin që a u vendos, a ishte vendimi dur, a mund të ishte bërë më mirë. Këtë e bëjmë pothuajse çdo ditë, para se të shkojmë në shtëpi, qoftë edhe me njëri tjetrin, edhe kur ulemi në kafe, ne diskutojmë për këtë gjë. A, uleni në kafe? Jo, ulem, po jashtë rajtë. Jashtë rajtë, punës dhe vazhdojmë punojnë. Na e braqe, lek, përshëndesi të gjithë në fakt ata që janë në redaksi dhe gjithë ata që punojnë në Radio Televizionin Ora, le të themi që kjo mund të ishte, është paneli i fundit? Është paneli i fundit në këtë 15 vjetor fest që ne kemi patur në fakt duke nisur nga dita e hënë tek sa kemi mirëpritur miq pafund të vjetër e të ri nga ata që kanë ikur, nga ata që sapo kanë ardhur dhe nga ata që kanë kaluar 15 vjet të jetës së tyre duke ja dedikuar këtij kanali, dy kanaleve tona, jo vetëm Radio Televizionit Ora, por edhe Ora News që ka qenë që prej fillimeve kanali informativ absolutisht numër 1 në vendin tonë. Shumë faleminderit për prezencën, shumë faleminderit edhe për humorin edhe për batutat që na sollën në studio. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi. Thank you.